Të tjera politike, apo çka ka ndodhë? Apo, veç me ju informu, unë këm pas marveshje, dhe përma me gjeneratën e rejnë LDK, me strukturën aktuale, që është tërheqë prej ish kryetarit Shaib Surdulli, ne kemi pas marveshje me ta, gjithashtu kemi pas një mbështetje edhe prej strukturës së re të PDK-s në komunën e Kamenicës. Dërsa, në anën tjetër, kanë qenë bashkë spari ish kryetari komunës Begzat Sinani, Alianca Kosova e Re, ish kryetari Shaib Surdulli, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, edhe dy ditë e fundit ju është bashku, kam pas një marveshje edhe me listën sërbe. Tash, nëse vije puna me nda pushtetin, me drejtërës shkolla, me punësime në administratë, normalisht që me neve nuk kena mujtë me bo një marveshje tilë. Të thonë, ne kemi pas gatishmëri dhe kemi arrit marveshje me disa që aqë sa nga ka votu qytetari, aqë po e marrim edhe përgjithsinë brenda pushtetit. Po, ne nuk e kemi pas mundësin me i premtu dikuj punësim në qeveri ose në qendrë, dhe nuk e këshumë bo një gjatë tilë. Ose me i premtu dikuj që është në nëhetime përshka këtë kaluarës e ti pozita ministrore, një gjatë tjetër që ka me unë brojt ose ka me prietu qatë përshtypje që duke ju bashku subjektit që odhesh me qeverinë e Kosovës. Po, është ministri Matoshi, do më thonë, kjo është e qarë, do më thonë, është sekret publik në Kamenicë, që është në nëhetime dhe e ka konsideru si mundësi që bështa mundet me në dimu. Fal, do më thonë, po thoni që tash qeveria e re lokale në Kamenicë do të ketë në përbërjen e saj të gjithë këta njerës të cilët ju i përmenet? Jo, unë përthem, disa prej tyre ju am përmtu pozita në qendër në Prishtinë, për flasë qoftë në qeveri, qoftë universitete ose ndërmarje publike, gjona tjera. Ndërsa, aty po, me Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës kanë qenë 5 drejtëri, 50% drejtërve të shkollave dhe 50% punësimeve në administratë. Përshamë në listën sërbe, që ka është paradoksi në raport me Levizjen Vetëvendosje, se qytetarë sërbë këtë herë e kanë di vetën matë përfshim edhe të përfacun prej një qeverisi që shkemi qeni. Ndërkohë qytetarët, të më thonë, na përkrani neve dhe këshin marveshje, ndërsa Levizja Vetëvendosje bën marveshje me subjektin në këmbim të komunës e Klokotit që ata mos të dalin fare në zgjedhje, sepse qytetarët ishin matë prirën me votu për neve të pas parasysh në kryetarin, të pas parasysh edhe një qasje që ne kena pas dhe një drejtër të komunitetit të rëmë, dhe më thonë ne kena pas në bi 50% drejtërive që jënë dhe hiqë prej grave. Ka qenë një qasje ma gjithë përfshirëse edhe një mendësi veççanti grupet e marginalizume ose pakicat me ndi vetën të përfacum.